Mirë mëngjes, Lavinoj. Mëngjes, mëngjes. Si kemim? Mirë, pa. Ke qëndru më ramë diri vonë, apo jo? Pa tjetër, bashkë me Lerikën. Ajo është edhe puna ju, sigurisht, si do mos ju që punoni me dedikim, për shtëpinë më të famshme në vendin tonë, Big Brother VIP Kosova. Tregona çfarë ndodhi mbrëmë. Atëherë, unë që mërëm kemi pasur një prime nga gjatë në gjeshën me situata që veç edhe pritej të diskutohesh në atëm prime, në spektakl. Një vëmendje e posaq me sigurisht i është kushtuar deklaratave të lindës të thënë në prime-in e së premdës, që për hirë të së vërtetës kanë qenë nga gjatë rënda, ndështë edhe për shkak se kanë qenë të përfshirë edhe personat të tjerë. Një periud kur, po, edhe një periud kur Blera ka qenë në një martes në atë kome me aktorën e një orë të Utak Hasniqi. Deklarata se di për mua personalisht nuk ka bo sens për shkak që se kuptoj do të pojnë dëmë ku është forja me nëzirë një historim bas një dekade më tepër. Qëllimi i lindës ka qenë me qëndru në atë shtëpi për më duke, sepse nuk ka pas në një zhvillim, në një dinamik tjetër përveç është kuar. Nuk është se ka pas në një argumenti më të madhe se këto ditë, kështu që nëse qëllimi ka qenë për me marrë vëmendje, aja ka rritë. Pas taj, sa ka marrë vëmendje për të keqë ose për të mirë, ato e qërgonë publiku. Me gjithatë në mbrame dhe nominimet pak a shumë tregun se qa që shtek që ndronë situata e lindës në shpinë në raport, karshi raport me banorët e tjerë. Kështu që ka qenë e preqme dhe nominimi saj. Gjithsesi edhe mbrojmë, më pëlqenë ku njerëzit gabojnë, po më pëlqenë edhe ku njerëzit ime kërku falje, sepse të kërkësh falje shumë njerëzore. Dhe kështu që projmë kom pritë shumë që linda me reflektu pak prej reagimeve të banorëve të tjerë, ose me reflektu edhe pas deklaratës, pas situatave të kriju me më shpe, po që nuk kemi pati shka të tjilë për kondraze, jo. Ndani pak të këtë preferuarit, sepse gjatë javës është hapur, gjatë javës kaluar është hapur edhe një televotim për të preferuarit dhe kësoj radhe, disa emra kanë gjenë vëfasuës, si kurse në mesin e më të preferuarve, një kosisht edhe tek ata më pak të preferuarit. Në mesin të preferuarve, kemi pas edhe Azemin. Një mëriri në këtë mes. Një mëriri, edhe në këtë të isha me thonë. Sepse Dona dhe Ganiu kanë qenë edhe më herët, e kanë provu dhe më herët jenë në top 3-shën e të preferuarve. Atëherë, po gëngje për pasit Dona se dhe Ganis që jemi mësumi basë në këtë list tash e sa javë shumë shpesh, si të top të preferuarit e publikut, ka qenë një, për mu ka qenë një rezultat shumë interesant dhe i papret që nuk më kishku mendja ndoshtë ata Azemi. Asë mu. Por ja që është publiku e që gjikon më smiri, edhe mendoj se Azimi me atë qiltërsin e ti edhe me historin e njësës e romancës brenda në shpe, ndoshta njerës kanë qefë shumë e po. Mendoj që pak edhe ka ra viktime lindës pak më shumë në këtë rast, se sa që ka pas ndonjë dinamik, ndonjë zhvillim, ose që po prezim të qka bombastike nga Aj dhe Alba. Në fakt, për mua personalisht, Azimi ma kujton baka shumë atë dhe unë e vitit të kalium, që sigurimin ose jetesën brenda shpi se bojmë me këto tentim krim romancash. Kështu që Linda po, definitivit i ka jam një të shtymne në prime për gjatë asaj deklaratës që ka qenë gëgja kontroversë edhe shumë e papritur, sepse kush më mirë se publiku e kishë vrejt një gjatë t'il nëse veç kishë qenë, sepse njerëzit janë të apasionuar me Big Brother, paguajnë për t'a parë 24 orë, edhe nuk ju ikun detaja, ata shojnë edhe ma mirë për te. Edhe normalisht që deklarata e fundit ka zgju shumë polemika dhe shumë komente në mediat sociale, shumica të rëmue se kanë qenë në krahon e Azemit. Si kështë që kanë qenë në krahon e Bleros? Po, absolutisht që po. Po, në të dyja rastet, më vjen keqë për ka qenë kunder lindës, sepse për mua të gjithë janë njësoj, po të gjykon publiku. Ato që gjykon publiku, po edhe të qëka tjetër që ndodhim të më pak të preferuarit, ku në këtë mes ndodhej edhe Alba e cila është fut me krejt atë energjin më të madhe mi bo për vetë të gjithë, i boni për vetë të gjithë, por gjatë rrugës të qëka asë të Albës nuk jeti. Atëherë, edhe këto gjithashtu jam që dit pak, për shkak që Alba nuk është ndër ata konkurent, që është shumë...
Se ngonxhe? Se unë jem të e po vetë, edhe njerës, komentet, po njësën edhe prej vetës, që shumë ka përqysa shumë Alba, me kalimin e kohës edhe ajo ka nalë vetën të këdy histori me dy djemë, sepse me ndoj që ka shumë a shumë Alba për me nxerë prej vetës, se sa të merët, bëhet një farë mënyre, të bëhet temë për këto histori me djemë. Se din me ne që në qëto edicion të një reality show është një personar si Alba, edhe kështë është pashmangshme. Kishë mujtë ajo për kra një roman se dashuris me kriju, për shambu me Lumin ose me Azemin, edhe me vazhdullojnë tutje, po ajo nuk e kriju e asme, ato asme. Është pak e labile si person Alba, nuk din ka me anu, plus që ndështë anu i role dhe këto përzgjede t'javorit të banorit të preferuar, më starë njerë kemi pasu Lumbardin. Kemi pasu Lumbardin, ka pas një për afrim të raportësh me styre. Pas taj tash kemi Azemin. Ka shoqë gjatë javës, Lumbardin. Për para styre ka... Ka qenë... Po, mandje kam pas një moment shqarimi. Mas kërës tje ka shoqë. Gjithse se e kom prit kur jemi të këta më pak të preferuarit, ajo që kom prit ka qenë qifti Liriana Adri. On e kom mendu që kam qenë Vesa, se me thonë drejtë në krejtë vikendin, Vesën nuk e kom po. On asë më prajme që njerë, ja kom një zoni në nominim. Më duke që ajo historia e dashuris kaluar, po e mbane dhe aktive dhe njerë së në të interesu. Uroj me reflektu, uroj. Ta është edhe micia me Albën, Alba është një ndër personajë, është të pak ma... Më ndoj që pjaprish lojë në Albës, Vesa edhe Santjana. Jo në këto dy personajë edhe që ka për më përfasën është që Alba asë njerë nuk i qëtë në dyshe, më në Albën me ndu, më strasë është ose nështë ta fokusis ajo shkreti të tërkënë edhe këto i ka veç. Kur të fokusis, së zbëshojmë, Ljab. Mirë, që a flasin për qëllimet të tjera, për nominimet, kush me ndonë që do të dalë gjatë së premtës? Nuk e di është një karë këgja e ngushtë, gjithëse se dyshimet e mija personale, nuk mund edhe me gabu, po me ndoj që është në... Domeniku është një ndërë banorët më me potencial që do të mund të delte. Jo pëse është më i fundit ose diçka, po definitivisht nuk është se ka dhënë diçka. Unë po koqef këtë jo me po, si po reflekton prej nominimeve për shambull, sepse dire më tani ka qenë shumë inexistent, shpe ka qenë as batuta nuk ka jep, as është shumë i kulturum, është shumë i sjallë shumë, është shumë i doshtë me banorët e tjerë, po vetëm që ka qenë. E penalizon nuk o gja shumë edhe gjuha, sepse e kam në rrugës, si kurse qysh po i penalizon gjuha edhe blerandon, do njëherë edhe Lumin dhe të tjere që jetojnë, që janë shqiptuar, për që jetojnë janë linë dhe janë rritë tjës edhe Edona James nuk është që dirë mas bukrim po gjumë shqipe pa e thët. Që që, Edona është Edona. Edhe pasaj kime edhe qiftin që gjithashtu të dyshoj në ta, për shka që për post të kënduare nuk është të kanë jam të shka tjetër. Onë me ndoj se është në mes Dominikur dhe qiftit, këta të tjertë janë që të gjithë konkurent fort dhe nuk e di pse nuk e besaj që ndo njeri të dilte të premten. Po që se si gënë që pronë këna pas një prajmë gëgja në gjeshën, atë pëlqej surpriza Monikës, se ka qenë gëgja emocionale. Po, ka qenë emocionale. Më pëlqej shumë këj raporti më të rvla, si do më skurt. Sigurisht. Të na nuk është që shprejt shumë në shumicën e rasteve, së nuk ju pëlqen me folë, edhe këta ta mam tipik i sëri shqiptare, një vla introvert pak prej medjave dhe një motër që sakrifikon për karierë, më pëlqej shumë nga ka emocionu, vëlla, nësër që se kësha dit këtë informacion, ani pse Monika në një edhe jashtë bigut, se kësha dit që kështë e ka punën. Keni parëshje e mire e primit. Ko gjaj, shumë të mira këto surprizat, apo edhe momentet që pëjndojnë shumë historim së bashku me shikusit. Të falim diri shumë, Ljabinot, për gjitha këto informacione dhe të takomi për sëri ditëve vju se mësë letë martër mua. Gondje kërkoj të ndjesë shumë për Vanesën edhe shqiemi kësë metë. Të martër në asë të mund për më delgjumë, Vanem, si jam shqiemi njëta, dhe sëtë nuk guzoj me folës. High five. Mirë, kalohem pjesën tjetër dashur me që atina pret